Mi mbrëma të ndëruar shikues të radio televizionit Dugagjini. Protagonistin që do të kemi sonte është një futbollist I cili karrierën e tij e filloi në futbollin kosovar, për vazhduar më pas në atë të Shqipërisë. Dhe pasi tregoi që ka aftësi të jashtëzakonshme sulmuese, u transferua në Turqi të një ndër klubet më të njohur atje si Fenerbahçe, por nuk mbaroi me kaq. Ëndra e tij u realizua pasi ai u bë pjesë e skuadrës së madhe italiane Lazio. Pra bëhet fjalë për sulmuesin e kombëtares së Kosovës Vedat Muriqin, I cili vjen në një intervistë ekskluzive për radio televizionin Dugagjini. Vedat, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë e emisionit Dueli Sportiv. Faleminderit juve që më ftut. Faleminderit. Atëre Vedat, verën e kaluar u transferua tek Lazio. Si po ndihesh në skuadrën e re? A ja adaptu? Po, kalova në një rrugë kogja me problematike me Covid me dy lëndime, po kadal besoj se po filloj më adaptu, për fatkeqësisht është fundi I sezonit, po shpresoj që të përgatitem për vitin e ardhshëm sa më fortë dhe sa më fuqishëm. Po patjetër, atëra apo na tregon cili është dallimi në mes të futbollit që luhet në Turqi dhe aty në Itali, cilat janë karakteristikat? Po, faktikisht tash në futbollin modern është tash me shumë fuqi, me vrapime dhe me taktik, por krahas me Italinë edhe Turqinë ka një, mund të them lirisht është një dallim kogja I madh, sepse Turqi kishe kohë për të pushuar fush faktikisht, sepse shumë vonojke loja, jo tash hyri edhe vari u vonojke të gjitha, po këtu në Itali është pak ma loje shpejt, edhe taktikisht shumë ma tepër të fortë, edhe nuk ka shumë vonese, edhe kështu që I përvje futbollistit që mos të ndaloj shumë mrenda fushës, edhe për më adaptu në këtë nivel, është pak si problem, po besoj se kemi shumë vite që do më thonë çdo futbollist për fëmijëris ka fillu karrierën si futbollist, po do më thonë duhet të përballoj kësi sen, edhe besoj se edhe unë e kam e përballu shpejt. Po, atëra jeni I kënaqur me hapësirën që ju ka dhënë këtë vit tek Lazio? Po, faktikisht, të them sinqerisht se nuk jam shumë I kënaqur, sepse në radhë parë e di në çfarë skuadre jam edhe çfarë konkurrent kam para meje, se të gjithë sulmues që janë mund të them lirisht se janë yjet botës, edhe është shumë problem që të hyrësh para tyre në formacion, po edhe unë e kam aftësitë e mia edhe besoj që do t'ja dali sa më shpejt, vetëm duhet të kaloj akoma këtë fazën e adaptimit edhe shpresoj se do bëhem edhe unë një nga ata. Atëherë, shpresojmë edhe ne gjitha të mirat për juve. Atëherë tek Lazio e ke edhe Strakoshin edhe Markalian. Sa të kanë ndihmuar me përshtat në skuadrën e re dhe sigurisht edhe në jetën e Romë? Po, janë ata me Tomën, me Tomasin kam qenë edhe para besoj se 18 vite isha edhe në grumbullim me Unistinit të Shqipërisë edhe njihemi që atëherë, dërsa Markun këtu e njofta edhe ajo shumë djalë I mirë, edhe më kanë ndihmu kështu shumë, kanë kallëzu ambientin, shokët e jena shoqëruar akoma më shumë këtu. Sa I përket jetës në Romë, unë edhe në Stamboll kam qenë, po nuk jam as si tipi që dal shpesh në qytet të shoh. Kur kam qenë edhe në Stamboll, se edhe Stamboll është shumë I bukur, po është jeta ma dinamike, kuptohet, është pak më ndryshe ndoshta. E vërtet, po nuk jam ashtu që shpesh dal, po edhe Roma normalisht është qytet historik edhe më ka pëlqyer shumë. Po, atëre raportet me lojtarët e tjerë, me Immobile dhe me Korea, si ke, atë kanë ndihmuar ata në skuadrën e re tek Lazio? Po, përveç atyre të gjithë djemtë janë shumë djemtë mirë dhe kanë që minimumi janë 2-3 vjet që luajnë përbashkët, edhe njihen shumë mirë njëri me tjetrin, edhe kur erdha unë këtu fillim, ata më ndihmuan shumë, ata janë shumë lojtarë profesionistë dhe vetëm mendojnë për mirën e ekipës, kështu që nuk ka dallim o luj une ose ata, edhe më kanë ndihmu shumë, kanë mundu që të ma shpejtojnë adaptimin, edhe faleminderit edhe atyre se
nuk kanë këto, nuk është obligime atyre, po më kanë ndihmu edhe ndihem shumë Besoj i që mirë. edhe kanë arrit. Po, më kanë arrit, po, që është e vërtet. Po, atëhere Vedat këtë vit të klasë jojnë e lartë në tabel. Gara është ashtë për vendet pra që dërgojnë në Evropë. A mendon që Lazio do të arrit Ligën e Kampionëve? Po, faktikisht, unë them se 50-50, sepse nuk varet vetëm nga ne. Edhe po të fitojmë të gjithë ndeshjet, varet edhe janë edhe 2-3 skuadra që janë para neve, kështu që na post që fitojmë duhet edhe ata të humbin ndeshje, kështu që po na shohin lojë për lojë edhe tash e kemi lojën me Fiorentinën që unë e besoj se nëse arrim fitoren ato lojë tjera do jenë pak më lehtë krahas me Fiorentinën edhe kjo lojë është më them se ndeshja sezonale për Lazion, për neve edhe po arritëm fitoren këtu, unë e besoj se do jemi brenda në katërshin e Champions League. Vedat, drejtori i Glitarit ditë më parë në një intervistë për ne ka thënë fjalët më të mira për ju. A keni ju për t'i thënë diçka ati apo do t'ja tregoni në fushë? Po, mas fare shpresoj që t'ja tregoj fushë se faktikisht edhe ai si drejtor sportiv unë e besoj se ai ka edhe presionet e veta, nga që është investu kogja miliona euro për mua dhe ai ka qenë si do më thënë vendimtar që ai ka dasht të më transferoj edhe faleminderit atij që është mundu shumë, kogja shumë edhe atër ishte në moment keqe që unë e mora lëndimin, po ai më kujtohet një fjalë që më tha se edhe të këputët kam, unë kam e të blej ty, kështu që i falenderoj atij edhe shpresoj që t'ja kthej më të mirën në fushë. Atëre po dalim pak edhe të kombëtarja e Kosovës, na ka përcjell një formë ja që mirë kohën e fundit. A mendon që nga mitësorit që kemi në qershor do ta kalojmë këtë fazë jo të mirë për Kosovën? Po, faktikisht tash s'mund me gjetë arsye veç pandemin, sepse pandemia ropi gjithë botën, jo veç Kosovën, po në ndeshjet më të rëndësishme që e patëm me Maqedoninë, të mos t'jem unë, Amilja apo e tjetri, me të vërtet jam di shumë keq edhe jam konë vetëm shtëpia dhe ishte diçka jashtëzakonisht e keq për mua sepse mund të ishte edhe ndeshja ime e karrierës, them sinqerisht. Po nuk kemi rezultate të mira për momentin, po kemi një skuadër të re dhe skuadër të mirë që kalojmë mes veti shumë mirë, jemi të shoqërueshëm gjithë. Edhe unë besoj se së shpejt vetëm na vyn ajo një fitore, 2 fitore që ta kalojmë atë shkallë dhe unë e besoj se do kthehemi shpejt rezultateve pozitive. Urojmë edhe ne. Atëre kemi parë shumë lajme gjatë janarit se mund të kthehesh tek skuadra në Turqi. A ka diçka të vërtet këto apo janë vetëm spekulime dhe ndihesh mirë aty ku je tek Lazio? Faktikisht mund të them direkt se janë spekulime sepse nuk më ka kontaktuar kurkush, nuk më ka kontaktuar agentin kurkush, kështu që këtu kur erdha unë prej Turqisë, erdha këtu se e disha se qa do më gjenë faktikisht edhe e disha që do jem shumë vështirë, por nuk e kam karakterin që ta zgjidhi vetëm rrugën e lehtë, se po ta kisha zgjedhur rrugën e lehtë, kisha met aty Fenerbahçe dhe jam konë mirë dhe jam konë top kura shumës atje, po e zgjedha të vështirën, rrugën më të vështirë që gjithmonë edhe fjallë është i Glitarit që më ka thonë rruga vështirë qonë të suksesi, kështu që e zgjedha rrugën e vështirë për të arritur suksesin edhe do provoj këtu sa të mundem, sa të kam fuqi, do mundohem që të provoj këtu, të bëhem edhe ashtu si që kam qenë Turqi, të bëhem edhe këtu në Evropë. Uroj ta keni formën më të mirë edhe këto. Atëre për fund edhe një pyetje, çfarë u premton tifozëve Dardan në ndeshjet e radhës me Kosovën? Edhe atë ka marrë malli që ta shohë stadiumin Fadil Bokri të mbushur me tifozë. Sigurisht në këtë vit na ka munguar gjithëve. Dhe kjo është diçka që nuk e kemi rezultatet pozitive sepse nuk janë ata, se na po më kujtohen ato ndeshje që kemi luajtur kundër Malitzi, kundër Çekisë që ishte stadioni stërmbushën krejt dhe ne edhe pak si Kosovari kemi gjakun e nxehtë dhe kur e njihim që kemi mbështetje totale dhe edhe po t'jemi të lodha ne kemi akoma vazhdojmë të shtyjmë tjetrin, por tash pa tifozë kemi pak më problem
Unë them se vetëm duhet ta kem durim, sepse jemi me të vërtet kombëtare mirë, edhe mos të ndalojnë vetëm të na përkrajnë, se edhe ne do mundohemi edhe se çdo herë po them këtë fjalë, po e njoh edhe shokët e mi nga afër se unë edhe shokët e mi se jemi gati edhe nëse është për të vdekur në fushë për Kosovën, sepse është shteti ynë, është kombi ynë. Atëherë, Vedat, ne nuk po të marrim atë për kohë, gjithsesi të falenderojmë shumë për gjitha përgjigjet që ndave me ne dhe gjithë shikuesit e radio televizionit Dugagjini. Po, urojmë edhe të kemi këtu në studio. Faleminderit edhe juve, po shpresoj kur kthehemi në Kosovë. Atëherë faleminderit shumë, gjitha të mirat. Natën. Natën mirë. Të nderuar shikues, to ishte edhe intervista me sulmuesin e kombëtares së Kosovës Vedat Muriqin, cilën e falenderojmë shumë për kohën dhe gjitha përgjigjet e drejtanishme. Ndërsa ne do të shihemi përsëri në javën e ardhshme. Mirëmbëjtje.